60 vjeçari nga Laçi që i dha fund jetës pak pas mesnatës, ishte i pa ushqyer dhe prej kohësh i braktisur nga familja. Leonard Scabona jetonte i vetëm prej shumë vitesh pas divorcit. ABC ka mësuar nga mjeku i Laçit, i cili e priti fillimisht, se ai vuante nga problemet mendore. Si i smur, ai njihet se është një i smur më përpara, një i smur me shrëgullime psiqike. Zakonisht trajtohej në spitalin Shkodër. Për një periud disa vjeçare. Si që shihet dhe në kartelën mjekësore, fakti që trajtoj nga probleme mendore nuk është pasqyruar. Mjeku Agron Lala shpjegon se ka qenë vetë 60 vjeçari që ka marrë në telefon urgjensën në numrin 127. A i ka kërkuar ndim pasi nuk merte do të frym. Ka rezultu me Covid, me oksigenim 70. I është dhe ndima e pare mjekësore dhe është dërgu për në spitalin Shefqet Ndroqi, Tiranë. Mjeku tregon dhe kërkesën e fundit të 60 vjeçarit në spitalin e improvizuar të Laçit. Më ka thënë doktor, unë s'kam asnjëri, s'kam fëmijë, s'kam gru, s'kam prindje, jetoj vetëm, jam i paushqyer, të lutem më shtrëm në spital. Viktima Leonard Scaboni jetonte me pension invaliditeti, ndërkohë që pjesa tjetër e familjes prej disa kohësh ndodhet jashtë vendit.